Shëndetje të gjithëve. Jam sot këtu për të komunikuar me ju dhe nëpërmjet jush me qytetarët i punën e strukturave hetimore të drejtorisë vendore Policisë Shkodër për zbardhjen e rrethanave, dokumentimin ligjor, identifikimin dhe kapjen e autorëve në lidhje me disa ngjarje kriminale të ndodhura kohët e fundit në qarkun e Shkodrës. Por edhe për punën voluminoze të bërë nga drejtoria e policisë vendore në drejtim të parandalimit dhe goditjes së paligjshmërive dhe fenomeneve kriminale. Drejtoria vendore e policisë Shkodër ka ngritur grupet posaçme hetimore dhe në bashkëpunim me prokurorinë vijon punën intensive hetimore për zbarjen dhe dokumentimin e plot ligjor të tyre. Si rezultat i angazhimit dhe reagimit të menjëhershëm të strukturave policore, është bërë e mundur zbardhja e ngjarjes së ndodhur në datë 22/9/2023 në rrethinat e Shkodrës, në avërsi të një lokali në fshatin Hotiri, ku vra me armë zjarri shtetasi Walter Fjerzë. Nga veprimet hetimore dhe procedurale, të kryer në drejtimin e prokurorisë, është bërë i mundur dokumentimi i kësaj ngjarje për të cilën është arrestuar një shtetas dhe janë shpallur kërkim katër të tjerë. Për ngjarjen e ndodhur në datë 27/9/2023, kur rreth orës 18:20 në aksin e rrugës Kir Mali Shoshit, ku vra me armë zjarri shtetasi ZG 73 vjeç, dhe u plagosë rënd djalit të tij shtetasi QG, të cilin po udhtonin me një kamionçin drejtim Shkodrës, grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë kreu një sër veprimesh në funksion të zbardhjes së ngjarjes. Nga hetimet e deri tanishme, dyshohet se autori i kësaj ngjarje është shtetasi QG, i cili shpallu në kërkim nga drejtoria vendore e policisë Shkodër edhe për ngjarje dhe për vepra të tjera penale. Motivet e kësaj ngjarje dyshohet të jenë konfliktet dhe kanosjet e vazhdueshme me palën e dëmtuar për shkak të zaptimit të shfrytëzimit të hapësirave dhe sipërfaqeve kryore në këtë zonë. Për kapjen e shtetësit GG janë angazhuar strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, reparti special Renea dhe njësia alpine. Aktualisht vijojnë kontrollet në zonat e thella të Dugagjinit. Ndërkohë, në malësi të madhe, shërbimet e policisë në bashkëpunim me prokurorinë bën të mundur zbardhjen e ngjarjes së ndodhur në datë 27/9/2023, kur rreth orës 21:50 u plagos me armë zjarri shtetasi EG, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetë. Falë reagimit në kohë të shërbimeve policore dhe veprimeve hetimore profesionale të kryera nga grupi hetimor, u bë e mundur kapja dhe arrestimi flagrancë i autorëve të dyshuar shtetasve IB dhe SB Babe Bir, për veprën penale plagosja rënd me dash. Po kështu, në kuadër të parandalimit, mbrëmjen e djeshme nga ana e shërbimeve të policisë Vaudejës, është bërë e mundur parandalimi për shkallëzimin të mëtejshëm të një konflikti me dy shtetas. Si rezultati i reagimit të kohë të shërbimeve të policisë, u vu në pranë nga shtetasi AL 39 vjeç, i cili ka qelluar me armë zjarri në drejtim të mjetit parkuar në përdorim të shtetasit EP. Në momentin e arrestimit, 39 vjeçari ka kundërshtuar me dhunë punojësit e policisë. Grupet e posaçme hetimore, në bashkëpunim me prokurorinë, vijojnë hetimet e thelluara për dokumentimin e plot ligjor të këtyre ngjarjeve kriminale. Pavarësisht këtyre ngjarjeve, duhet bëjmë dije se përgjatë 9 mujorit të këtij viti ka një ulje domethënëse të veprave penale kundër personit në këtë qarkë. Dhe konkretisht, ka ndodhur 5 vrasje në krahasim me 9 vrasje të ndodhura gjatë 9 mujorit të vitit 2022, si dhe 3 vrasje të mbetura në tentativë në krahasim me 10 vrasje të mbetura në tentativë gjatë 9 mujorit të vitit 2022. Krahas punës për parandalimin e ngjarjeve kriminale, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër vijojnë mega operacionin anti-kanabis Alpet Pastra për parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike, për të cilën janë angazhuar qindra shërbime policore të drejtorisë vendore Shkodër, të FNSH-s dhe repartit special Renea, ku janë përdorur 10 dron të një cilësie të lartë. Theksoj fakti se gjatë i viti ky fenomen ka psuar goditje sasiore dhe cilësore, jo vetëm nëpërmjet operacionit koduar Alpet Pastra, por edhe nëpërmjet goditjeve që në gjenes në fazën e tentativës për kultivim të fidanëve në kubik. Falë këtij përkushtimi, deri tani janë gjetur dhe zgjesuar 196.742 bim dhe fidan, nga të cilat 41.833 janë fidan të mbjellur në kubik, duke i shkaktuar ekonomisë kriminale një dëm prej miliona eurosh. Janë referuar 132 raste kultivimi me 71 autor të proceduar penalisht. Aktualisht po vijon faza finale e kontrollit të territorit.
Në drejtim të zbatimit të masave të parashikuar në pagetën e re të sigurisë në shkolla, nga komisatet e policisë në varësi të drejtorisë vendore, janë marrë masa për të gjitha shkollat. Në bashkëpunim me stafet pedagogjike dhe oficerët e sigurisë dhe vendosjen e perimetrit të sigurisë. Vijon puna intensive, bazuar dhe në inteligjencën policore për identifikimin dhe vënjen pranga të shtetasve që tentojnë të shpërndajnë lëndë narkotike në afërsi të shkollave. Një javë më parë, është goditur një rast i tentativës për të shitur lëndë narkotike në perimetrin e sigurisë të një shkollet mesme nga një 21 vjeçar i cili është vënë në pranga. Gjithashtu, në drejtim goditjes ndaj shpërndarjes së lëndëve narkotike, gjatë muajit shtator, shërbimet e policisë kanë evidentuar dhe goditur 16 raste të kësaj veprimtarie kriminale në territorin e qarkut Shkodër, duke synuar gjithmonë shpërndarësit afër institucioneve arsimore, lokale dhe në lagje të ndryshme. Dua të siguroj qytetarët e qarkut Shkodër se strukturat e policisë operojnë në këtë qark janë të angazhuara maksimalisht për parandaluar, evidentuar dhe goditur palegjshmërinë në çdo fushë ato shfaqen. Në këtu kuadër, dua të ftoj edhe njëherë qytetarë që të jenë në krah të policisë, të besojnë të ajo dhe denoncojnë çdo rast të paligjshmërisë, duke qenë se ata janë aleati ynë më i çmuar, pa besimin dhe mbështetjen e cilëve puna jonë do të jetë për herë të cunguar. Për të ndërtuar një ambient më të sigurt, nuk mjafton vetëm puna e policisë, por janë domosdoshmëri, reagimi, bashkëpunimi dhe kontributi i qytetarëve që zbatojnë ligjin. Ju faleminderit. Policia, në fakt kjo është një gjë e rëndë e cila është vlerësuar maksimalisht nga ana e policisë në bashkëpunim me prokurorinë, po hetohen të gjitha pistat e mundshme, janë shoqëruar 10 persona të cilët janë pyetur me cilësinë e dëshmitarit dhe po vijon puna intensivisht për dokumentimin ligjor. Sigurisht që kjo është një ngjarje e vështirë nga ana hetimore, edhe për shkak të terrenit të vështirë në cilin ka ndodhur ngjarja dhe largësisë nga qyteti Shkodrës, por grupet hetimore po bëjnë maksimalisht dhe nga ajo që kemi grumbulluar në fazet e para hetimore është ajo që parë unë thash edhe më lart në deklaratën që kemi një dyshuar të cilën në bashkëpunim me prokurorinë po punojmë për të dokumentuar plotësisht ngjarjen. Cila është lidhja me personin të shkuar në kuptim që është dyshuar në kasin e të vrarë ndër të plagosur janë lidhje familjare me njëri tjetër, të cilët kanë pasur konflikte edhe të mëparshme. Siç të ju e dini, i dëmtuari është një person me precedent kriminal, të theksuar kriminal gjatë viteve dhe të gjitha këto ngjarje në ngarkim të qytetit, gjithë këto precedent kriminal po analizojnë nga ana e policisë vendore për të arritur në dokumentimin e plot të ngjarjes të plagosjes dhe vrasjes së babait të babait. Emi herët për të folë dhe këto janë faza të rëndësishme të hetimit cilët duhet ruajtur dhe sekreti hetimor. Po besoj në një kohë tjetër më të shkurtër besoj të dalim një komunikim për media. Për mendoj se këtë vit është bërë një punë, po themi vulminoze dhe falënderueshme për gjithë efektivat në lidhje me jo vetëm me goditjen e fenomenit, por edhe me parandalimin. Dhe atë që ne konkludojmë si parandalim është gjetja në fazën fillestare dhe jo më për kohë të thashmë lart që janë azgjësuar në fazën paraprake rreth 40.000 fidan, ndërkohë që në vitet e kaluara ky numër ka qenë pothuajse i papërfillshëm. Mendoj se kjo është mënyra më e mirë e parandalimit.
Sigurisht që qarku Shkodrës ngelet një nga njollat e zeza në lidhje me kultivimin e bimë narkotike, ku ne përveç takimeve sensibilizuese që kemi bërë me njësitë vendore, me qytetarët në fund të ditës, ma te pastaj është puna jonë reaktive për të azgjësuar dhe për të dhënë para përgjegjësisë ligjore autoritetit të veprave penale. Kontrollet të fakt kanë qenë të herë pasesh me të policisë vendore në lidhje me arbajtjen pa leje. Dhe gjatë këti viti, unë statistikën e sakt nuk i kam këtu, por ka një numër të lartë të kapjes së armëve pa leje nga anë e policisë shtetit. Në lidhje me shpërndarje, po është një fenomen, i shpërndarjes në narkotike në qytet, prandaj dhe më e theksova që vetëm gjatë muajit shtator janë 16 raste të shpërndarjes, sigurisht që policia po punon në këtë drejtim, pra është e përqendruar edhe në këtë drejtim, sepse në fund të ditës kjo është edhe një parandalim i ngjarjeve të rënda kriminale. Por mendoj se nuk është vetëm puna e policisë, kërkohet një bashkëpunim më i madh edhe nga institucionet të tjera për sensibilizimin, qoftë në shkolla, por qoftë edhe me të rinj, me institucionet arsimore apo dhe me shoqërinë civile, të cilën unë e ftoj të bëjmë një luftë të përbashkët për arritjen e një qëllimi për të rritur parametrat e sigurisë në qytet dhe në qark. Faleminderit. Thank you.